nu këtë sh... Le, mos kalonat në rolin e policit ordinar, ta shi, se ke kaluar dhe në për këto poste, pa lërë dhe më shumë bomu u kështu si papagalli. Unë do të kërkonja që pushteti vendor, rria ty tani ke kanalet, folisë për kanalet, folisë dhe të shime atë shumë, letë të shpalos atë e shfar duhet këtë, e kupton? Se nuk i kupto shumë në gjërë ati. E ke provuar 7850 vota, nuk kalon do të nga komëse nga frikë ati, o shëgu pjerin. Shoku polic. Ti lejojmë deputetët bëjmë pyetje? Shoku polic, shoku polic. Ti lejojmë deputetët bëjmë pyetje? Ti do da. Jemi pyetjeve kë. Shoku polic. Edhe një. Po ku më vesh nga shifra ti, mot? Ku më vesh shifra? Ti je kështu drum fare më nga kjo pjesë. Reforma territoriale 2015-ës, gjatë këtyre 8 viteve, nëzorin pa dhe probleme. Problemet të cilët në fakt vinë përshkak të asaj se çfarë kërkohet. Dhe unë do të kërkohet një mendimin atyre të cilët realisht kanë informacione për funksionimin e pushtetit vendor. A nuk do të ishte normale që delegimi i kompetencave, siç ndodhi në vitin 2015, të ishin kompetenca reale, por jo vetëm thjesht kompetenca për të bërë listë pagesat. Dhe në këtë kontekst, a nuk mundet që pushtetit vendor të funksiononte, po themi si Kosova, po vendet e tjera të rajonit. Për shembull, a nuk do ishte normale që një bashki të kishte kompetencën e arsimit para universitar, jo vetëm thjesht për të luetur rolin e pastrusit, por edhe të kompetencës drejt tek vendosja e drejtorve, apo të tjera si që ka Kosova dhe vendet e tjera. Nuk e di kush është qëndrimi juaj. Së dyti, a nuk do të ishte normale, sepse është e vetëmja derë ku përplasin qytetarë që ka të bëj me në aspektin e shëndetësis. Në Kosovë dhe në vendet e tjera, shërbimi parsor, por dhe qendra shëndetësore janë kompetencë e bashkis. A nuk do të ishte normal për një bashki që të kishte kompetencë edhe qarkullimin rrugorë, sidomos brenda qytetit. Sepse në një qytet, sot shkon policia bashkiake, policia qarkullimit, dhe madje ka dhe raste që zihen se cili duhet vendosë gjobën, në fakt, jo vetëm vendet e bashkimit Europian, por dhe vendet e rajonit e kanë këtë kompetencë. Dhe unë do të quaja normale që kjo kompetencë t'i kalon të pushtetit vendor. Një tjetër instrument që duhet të ngrinjet me të madhen nga pushteti vendor. Kush është? Me të drejtë, në vitin 2015, kaloi...